Shikues të televizionit Klanju, përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Do të flasim në nisje të këtij edicioni për protestën që aktualisht po zhvillon opozita përpara parlamentit, ku nuk kanë munguar edhe përplasjet mes protestuesve dhe policisë. Situatën po e ndjen nga afër gazetari Merin Maçi, me cilin do të kem tani një komunikim të drejtë për drejtë. Merin, çfarë po ndodh aktualisht? Prej orës 10, kur protestues edhe mbështetës të opozitës po protestojnë për para parlamentit të Shqipërisë, aty ku po zhvillohet edhe seanca e radhës plenare, mund themi se gjithë ky tubim është shoqëruar me përplasje mes protestuesve dhe uniformave blu të policisë të dislokuara për para hyrjes së këtij objekti. Duhet thënë se her pas herë është dashur që forcat e policisë të ndërhyjnë me ato të forcave të ndërhyjes shpejtë për të shmangur një revolt të protestuesve, të cilët në këtë protest kanë përdorur edhe substanca si gazë lëcjellës, të cilët kanë shkaktuar shpesh herë dhe probleme në frymarrje për disa prej efektiveve të angazhuar në këtë protest. Nga ana tjetër, duhet thënë se masat e policisë për protestën e thirrur ditën e sotme janë rreth 1000 efektiv në terren, të dislokuar si në pjesën e përparme, siç mund të shihni edhe pas krave të mi, ka një kordon të dytë në hyrjen kryesore të kuvendit, por ka edhe autobotët me ujë, si dhe forcat shumëta policie të FNS-s edhe të ndërhyrjes dhe të shqiponjave, të cilët janë në gatishmëri në rast se situata do të precipitojë dhe protestuesit do të arrinë të çajnë në kordonin. Tentativë kjo e cila ka shoqëruar këtë protest që prej orës 10 kur ka nisur dhe ky tubim i organizuar nga mbështetës të opozitës por dhe Alianca për Mbrojtjen e Teatrit. Merina, ka një njoftim se sa mund zgjas kjo protest? Të paktën deri më tani nuk ka një njoftim, por duhet të thënë se ndoshta edhe ecuria e kësaj proteste do të jetë e varur me seancën plenare, për të cilën janë mbledhur edhe qytetarë dhe mbështetës të Partisë Demokratike dhe opozitës për të protestuar rreth dokumentarit të publikuar nga televizioni italian Rai, ku kishte akuzat ndryshme për qeverinë, dhe nisur nga kjo edhe protestues kanë thirrur këtë tubim ditën e sotme. Mbetet për të parë se si do të jetë ecuria e kësaj proteste, por duhet thënë se nuk kanë munguar tensionet mes protestuesve dhe policisë në përpjekje për çfarë kordonin e vendosur që në hyrje të rrugës që të lidhë me godinën e kuvendit. Të falenderoj Merin për gjitha këto detaje, ndërkaq debate dhe tensione ka patur edhe gjatë zhvillimeve të seancës plenare brenda në sallë. Do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Yıldız Şuaibi, e cila e ka ndjekur nga afër. Yıldız, a vjen aktualisht seanca dhe cilat kanë qenë replikat me spalve? Redi me tensione, me debate të ashpra me spalve, mes majorancës dhe opozitës, ka nisur në fakt punime të seancës sot me plenare, ku shkak është bërë një kërkesë. Ishin disa kërkesa në fakt nga ana e Partisë Demokratike, me cilave edhe ajo për rikthimin në grupin parlamentar të Partisë Demokratike të ish kryeministri Sali Berisha, të bërë nga kreu i kësaj i këtij grupi parlamentar në adresë të kryetares parlamentit Lindita Nikola. Për shkak të rrëzimit të kësaj kërkese, të mos pranimit saj nga ana e kryeparlamentares Lindita Nikola, është krijuar dhe tension për plasje mes palëve, konflikt verbal mes deputetit Flamur Noka dhe kryetares e parlamentit, çka i ka kushtuar, duhet thënë, këtij të fundit jo vetëm përjashtimin nga punimet e seancës së sot me plenare, por edhe marrjen e masave shtesë. Është ndërprerë 3 herë seanca e sot me plenare, pikërisht për shkak të debateve dhe për plasjeve, për shkak të bllokimit të foltores nga ana e opozitës për këtë çështje, por jo vetëm, duhet thënë, sepse opozita kërkonte gjithashtu edhe zhvillimin e një mocioni me debat për çështjet e krimit të organizuar pas publikimit të emisionit investigativ në emisionin Reportera i 3. Edhe për këtë edhe rrëzimi i kësaj çështje ka sjellë kaos dhe përplasje në parlament. Sikundër unë thash, 3 herë është ndërprerë seanca e sot me plenare, ka pasur replika përplasje verbale mes palëve, po për më shumë rreth qëndrimeve të mbajtura mes deputetëve të opozitës dhe përfaqësuesve të majorancës, le të ndjekim një pjesë të qëndrimeve të tyre gjatë seancës plenare.
ka një rast i cili është përjashtuar nga grupi parlamentar me vendim të Partisë Demokratike dhe duhet që të futet në grupin parlamentar po me vendim Partisë Demokratike. Ju nuk keni asnjë atribut që të ndërhyni në vendimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ne 116 më jep mua të gjitha atributet për interpretimin e rregullores dhe ky është interpretimi im dhe këtu e mbyllim të debat. Vendimi juaj për të lënë jashtë pavarësisht vendimit grupit parlamentar, një deputet të Republikës në mënyrë të veçantë, kreun e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, është veprim haptazi i qëllimshëm antikushtetues. Në narkoregjim dhe në narkoshtet, pa diskutim, ju mund keni rregulla tjera, mund keni edhe kushtetut tjetër. Po përsa kohë ky vend quhet Republikë e Shqipërisë, kushtetuta e Republikës Shqipërisë dhe rregulloria e kuvendit Shqipërisë do respektohet. Dilni jashtë, më mirë është dilni jashtë të gjithë, sepse shtoni dhe numrin e protestuesve jashtë. Nxiri, nxiri, gjithë gjitha. Fakti është që sot jeni të dëshpëruar dhe më të dëshpëruar do jeni. Ti mua nuk më kërcënon dot, as më intimidon dot, sidomos ti zoti Noka. Je i përjashtuar nga seanca dhe lini sallën, respektoni rregulloren e kuvendit. Edhe bolta nisi e tepruat. Flasim tani për të tjera zhvillime, kështu gjykata e Tiranës konfirmoi masat e sigurisë për të hetuarin Eneo Sulejmani dhe punonjësin e komisariatit të Rinasit Briken Terziu, duke i lënë ata në arrest në burg pa afat. Masat e sigurisë mbetën të pandryshuara edhe për punonjësit e tjerë në arrest shtëpie për Sokol Gjikën, Ermal Mesin dhe Aris Drinin, në detyrim paraqitje u la Ylli Prenqi, Rej Shenjtolli, Enki Saliaj dhe Argil Hasa. Ata akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre, pas një merrnin në rrëshfet për të lejuar kalimin e personave me probleme me dokumentacionin. Do të flasim tani për çmimin e naftës në tregjet ndërkombëtare që ka shënuar një rënje historike me 74 dollar për fuqi. Sipas ekspertëve, kjo situatë vjen si pasojë e njoftimit për heqjen e kufizimeve në prodhim. Tregjet ndërkombëtare të naftës duket se janë çliruar nga presionet për prodhim të kufizuar, teksa aktualisht një fuqi nafte po tregtohet në bursë me 74 dollar nga 82 që ishte në fund të muajit maj, duke shënuar kështu vlerën më të ullët që prej fundit të vitit të kaluar. Sipas medjave ndërkombëtare, kjo ullje erdhi pasi Organizata e Vendeve Eksportuese të Naftës njoftoi të dielën se do të filloj të heqë gradualisht kufizimet për prodhimin e naftës për gjatë 12 muajve, duke nisur nga tetori 2024. Çmimet e ullura në bursa ka nisur të reflektohen edhe në tregun vendas, ku sipas të dhënave nga drejtoria e përgjithshme e doganave, në fund të muajit që lan pas, nafta është blerë me 752 dollar për tonë. Aktualisht në vend, një litër naftë po tregtohet me 184 lek, benzina me 183 lek, ndërsa gazi me 59 lek për litër. Ndërkohë, rritja e stoqeve të naftës dhe performanca e dobët ekonomike në shumë vende të botës vijon të mbajë të pranishëm rrezikun e një inflacioni të vështirë për të kontrolluar, duke shtuar shanset që kërkesa globale për naftë të mbetet e kufizuar. 95% e punimeve në aksin Thuman-Kashar kanë përfunduar dhe ky aks pritet hapet për qarkullimin e automjeteve më 30 qershor. Teksa inspektoi punimet së bashku me ministren Belinda Balluku, pikërisht ministrja tha se për të lehtësuar trafikun do të niset zgjerimi me dy korsi në secilin krah të autostradës Tiranë-Durrës. Aksi Thuman-Kashar, pjesë e korridorit blu, do të jetë gati për automjetet me 30 qershor. E sikur në këtë afat ishte ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, teksa së bashku me kryeministrin Edi Rama inspektuan punimet në terren. Punon me tre turne, është e sigurt që bëhet. Kam marrë garanci për më tepër sot kur erdha, më thanë që kemi ecur sipas kalendarit një ditë më shpejt. Ky investim i cili shtrihet në Thuman, Fushkruj, Rinas dhe Vor është një pikë e rëndësishme për të shfryrë qarkullimin e rënduar, sidomos gjatë sezonit veror, ndërsa një tjetër investim i shumë pritur është ai i autostradës Tiranë-Durrës, akset e të cilave do të shtohen me nga dy korsi secila. Të dyja krahët e autostradës Tiranë-Durrës zgjerohen me nga një korsi plus korsin e emergjencave, që është e detyrueshme. Balluku thotë se tashmë forca do të kushtohen të gjitha korridorit 8, i cili lidh vendin tonë me Maqedoninë e Veriut.
Do lidhim kontratat e reja për të vazhduar deri në urën e Bushtricës, aty ku parashikohet që tjetë hyrja e re kufitare midis Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, pra ka një bashkëpunim me dy palëve pasi pika e hyrjes do tjetë me tunel, një tunel rreth 3 km që do tjetë gjysmë tokën shqiptare dhe gjysmë tokën e Maqedonisë së Veriut. Gjatë qershorit do të lidhen kontratat për segmentet Kashar Lekaj Fier dhe Thuman Milot, si edhe hapet gara për segmentet Milot Baldren dhe Baldren Muriqan, të cilat do të plotësojnë të gjithë trupin e korridorit blu si pjesë e unazës europiane të turizmit mesdhetar. Përfaqësuesit e Katalonjës në Parlamentin Spanjol kërkojnë zyrtarisht njohjen e Kosovës si shtet sovran. Në dokumentin e paraqitur, ata thonë se mosnjohja e Kosovës nga Spanja nxit destabilitetin në Ballkan. Rajoni Katalonjës kërkon njohjen e Kosovës si shtet sovran nga Spanja, pas deklaratave të bëra edhe më herët nga eksponent të politikës katalanase, grupi parlamentar Bashk për Katalonjën ka zyrtarizuar në Kongres nismën e posaçme për njohjen e pavarësisë së Kosovës nga shteti spanjoll. Në dokumentin e depozituar në Kongres, deputetët nismëtar teksa rëndisin arsyet se pse duhet ndërmarr ky hap nga Spanja. Theksojnë se njohja e Kosovës është jo vetëm një detyrim që lind nga rezoluta e Parlamentit Evropian, por edhe mundësi që duhet krijuar për Prishtinën për të avancuar në rrugën e saj të integrimit në Bashkimin Evropian. Ne kemi bërë të qartë qëndrimin ton për nevojën e njohjes së Kosovës si shteti pavarur. Kemi treguar edhe mbështetjen ton për rezolutat e fundit nga Parlamenti Evropian, të cilat i bëjnë thirrje pesë shteteve të BE-s që të njohin Kosovën që kjo e fundit të avancojë në rrugën evropiane. Po ashtu mbështesim shqetësimin që disa nga vendet po përdorin mjetet institucionale që të pengojnë integrimin e rajonit përfshirë dhe atë të Kosovës. Refuzimin e Spanjës për ta njohur Kosovën sipas tyre lë të hapur mundësinë për destabilitet politik, jo vetëm në rajonin e Ballkanit. Refuzimi i Spanjës për ta njohur si shtet është një pengesë politike për ta përfshirë në Ballkanin Perëndimor dhe një faktor destabiliteti në këtë zonë në një kontekst të shënuar nga lufta në Ukrainë. Pak ditë më parë ishte kandidati i Partisë së Bashku për Katalonjën në zgjedhjet europiane, Toni Comín, ai që kërkon nga qeveria e Spanjës që të ndalojë standardet e dyfishta dhe hipokrizinë e saj me njohjen e Palestinës si shtet dhe të njohë pavarësinë e Kosovës. Spanja renditet në mesin e 5 vendeve anëtare të BE-s, krahas Greqisë, Kiprës, Rumanisë dhe Slovakisë, që nuk e kanë njohur deri më tani pavarësinë e Kosovës. Nëse kjo kërkesë e përfaqësuesve të Katalonjës do të marrë dritën një shile, kjo do ta bëjë Spanjën vendin e 118 në botë që njeh Kosovën si shtet sovran. Presidenti Rus Vladimir Putin kërcënoi sërish perëndimin me armë bërthamore, ai tha se do t'i përdor këto armë nëse do të cënohet sovraniteti i Rusisë. Ditën kur në Normandi përkujtohet 80 vjetori i zbarkimit të aleatëve që çoi në fundin e luftës së dytë botërore, shtohet sërish retorika nxitëse e një konflikti të ri të madh në Europë. Presidenti rus Vladimir Putin kërcënoi sërish perëndimin me armë bërthamore tani që gjithmonë më tepër vendet e NATO-s po japin leje Ukrainës të përdorin armët të tyre me rreze të gjatë veprimi për të goditur territorin rus. Perëndimi beson se Rusia nuk do i përdor kur armët bërthamore. Ne kemi një doktrinë atomike dhe kur kërcënohet sovraniteti ynë, i konsiderojmë ato si një mjet për të përdorur. Gjatë një forumi në Shën Pjetërburg, Putin paralajmëroi se veç vendosjes në gatishmëri të armëve bërthamore në të gjithë vendin, që përfshin në rreze edhe territorin e Shteteve të Bashkuara, Rusia do të përdorë një taktik asimetrike të armatosjes së vendeve mike me armë me rreze të gjatë veprimi për të goditur territoret e Shteteve të NATO-s. I zhgënjur është veçanërisht nga Gjermania, që së bashku me Shtetet e Bashkuara ishin vendet e fundit të NATO-s që lejuan Ukrainën të përdorë armët e tyre për të goditur Rusinë. Putin tha se ky vendim do të çojë në rrënimin e marrëdhënieve Moskë-Berlin. Kur mbeten edhe vetëm 8 ditë nga nisja e kampionatit evropian, një ekskluzivitet i televizionit Klan, të gjithë futbollistët e kombëtares janë në shërbim të trajnerit Silvinho. Kujtojmë që kombëtarja do të zhvillojë nesër ndeshjen miqësore ndaj Azerbajxhanit dhe pikërisht për këtë ndeshje trajneri Silvinho ka dalë aktualisht në një konferencë përshtyp. Ju ftoj të ndjekim një pjesë nga fjala e tij. Letaret edhe për gjithë kombin është shumë e rëndësishme që ne ta shijojmë të pjesëmarrjet e dytë në finalet e një turneu të madh siç është Europiani dhe të provojnë të bëjmë më të mire në këtë turne. Sigurisht pas ndeshjes pas miqësorës me Azerbajxhanin ne do të kemi mundësi që të vlerësojmë, të bëjmë analizat tona për të përballur sa më mirë me Italinë në sfidën e parë. Per finire, e certamente che ho visto da Michevoli
Italia do të kishë ardhament. Patjetër që trajneri ka parë miqësorën mes Italisë dhe Turqisë. Po Krist. Po, mister, nesër do zhdohet edhe lista përfundimtare e lojtarëve për në Europian. Ju keni 10 ditë besoj të grumbulluar dhe i keni parë lojtarët në stërvitje dhe në ndeshje miqësore. A ka ndonjë lojtar për të cilin keni dyshime dhe ka shanse për ndonjë ndryshim në listë, ndryshim të momenteve të fundit të klas? C'è qualche chance che può essere un ultimo cambiamento, per esempio? Per quello che ha visto questi giorni con la squadra, allenamento, partita amichevole, c'è qualche possibilità che ci può essere un ultimo cambiamento nella vostra lista, per esempio? Ma guarda Chris, quanto riguarda i giorni, non sono 10, sono 8. Domani 9. No, qui noi ogni giorno contiamo. Quasi. Abbiamo fatto un buon lavoro fino qui, dobbiamo dire, è vero, i calciatori carichissimi, tutto di staff, abbiamo un posto molto bello da lavorare, molto tranquillo, ogni giorno è molto importante per noi, si fa il lavoro al campo, si fa il lavoro in video, si fa correzione, ma veramente tutto va in una buona strada in questo senso. Quanto riguarda la lista, sì, infatti l'amichevoli, noi abbiamo chiesto da fare i set domani perché dopo. Kemi ndjekur drejt për drejt një pjesë nga fjala e trajnerit kombëtarës shqiptare Silvinho në një konferencë përshtyp përpara ndeshjes së nesërme miqësore me Azerbajxhanin dhe këtu e kemi përfunduar këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.